Ne shpesh e lexojmë Suratul Asr dhe kemi përmend në Usulu Thalatha se ka thënë Imam Shafi rahimahullah se kjo sure u kishte mjaftuar njerëzve. Pse se thotë Sheikh Fauzani hafidhahullah, illa alladhina amanu wa amilu salihat, përveç se ata që kanë besuar dhe bëjnë vepra të mira. Kjo është pjesa e parë që ti ta përmirësosh veten tënde. Edhe nuk mundesh të bëhesh prej atyre që kanë besuar pa me pas dije. Do të thonë njëherë, mëson që të besojsh, ta kesh besimin të ndërtuar mbi dije të saktë. Wa amilu salihat, dhe bëjnë vepra të mira. Kjo është pjesë, thotë Shejh Fozani hafidhahullah, e përmirëson ti veten tënde. Po Allahu Teala thotë wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ata e këshillojnë njërin tjetrin që ta ndjekin të vërtetën dhe këshillojnë njërin tjetrin me sabër. Kjo është domethënë që ti ta përmirësojsh tjetrin. Nëse unë e izoloj veten time prej vëllezërve të mi, si do i përmirësoj unë ata? Përmirësimi vjen kur ne takohemi me to, rrimë me to dhe këshillojmë njërin tjetrin billeti hija ahsen. Jo me e mposht dhe me e poshtru tjetrin, por së bashku domethënë ta ndjekim rrugën të vërtetë. Sidomos ne, domethënë, në këto vende që rrim këtu, gjatë gjithë ditës së punës me çfarë njerëz shoqërohemi? Çka dëgjojmë ne prej ato njerëz? Pastaj shumicat prej neve edhe kur kthehet në shtëpi, ndoshta prindërit, ndoshta edhe familjen, gruan e fëmijët i ka, nuk i ka siç duhet. Atëherë ma e pakta të mundohemi domethënë me shku në xhami, me u taku me i pa ftyrat e selefive. Si ka thënë njëri prej selefit sikurse mos të ishte namazi i natës dhe vllaznilloku në islam do të isha shkatërruar. Ne shpesh e lexojmë Suratul Asr dhe.